Que ni muni nu se ma pru. Que ni non vet atje. Në karantinë. Po gjë. Ka dalë se tri shtove. Okej, po pleni mytën sta politikon ato burr. Si të kryet që kjo pandemi e kam jetë më shku me investu me e boj parti. Për që ata i marrë dhe me ta pru kjerën. Pra, në kohë shumë shkurte, e dhe me një kjerë tjetër. Që që kjo flonë për këtë Dijano? Po jo, për pasë qërem se juve plesh, ju kanë mashtu, ju kanë po bodolt. Milionari, ku shti në kontë ati sot nise. Pa notarë, pa kështë e ki qitë në kontë të paret. Shka me ma, por i besovat. Ty të ka gru, ty të ngën. To s'mi kërku falje. Po falje, ma e falje. Publike, parate e sokal. Ja shkuj, janë sigurët. I komunatje do shoqer. As ma gjetët një gru, as ku gjeqë. Unë e thash me skiti shka me shëndetë se për gra ka sa dush.